Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të dy, do të kemi një intervistë me një regjisor të njohur, gazetar gjithashtu të mirënjohur dhe realizues dokumentarësh vërtet të shumtë dhe shumë cilësor në Shqipëri. Ai është Namik Ajazi, vjen në fakt për ta folur për dy filma të tij. Sigurisht për filmin që është duke punuar aktualisht, por ndërkohë filmi i cili na ka tërhequr vëmendjen është një film të cilin e ka realizuar para disa vitesh, praktikisht para 5 vitesh, i vlerësuar me çmime të ndryshme në festivale të ndryshme ndërkombëtare të filmit, por që ajo që e riktheu dhe një herë në vëmendje ishte fitoria e një çmimi vërtet të rëndësishëm, pikërisht në festivalin e filmit në Salerno. Mes 73 filmave artistik me metrazh të gjatë, filmi i tij Amanet është vlerësuar me çmimin e parë. Është vërtet një gjë e rëndësishme për to, por edhe patjetër edhe për kineman shqiptare. Vjen në studion tonë Namik Ajazi. Mirëserdhët, faleminderit, faleminderit Namik që jeni në studio, të njohim si gazetar, si realizues dokumentarësh të mrekullueshëm. Tashmë edhe në filmin artistik me metrazh të gjatë. Prej vitesh, prej vitesh. Tashmë, Bogati... Ka qenë Amaneti ama filmi i parë me metrazh të gjatë. Sigurisht Amaneti ishte filmi i parë që ne xhiruam para 5 vitesh, i cili pati një udhtim të suksesshëm, do thojë, dhe së fundi ishte edhe festivali i Salernos ku mori trofeun çmimin e parë. Kështu që po vazhdojmë. Urime shumë. Faleminderit. Sepse duket sikur pas 5 vitesh rivjen ky film apo jo, Amaneti. Sigurisht, Amaneti pati një ecje të mbarë, do thoja. Ne morëm pjesë në shumë festivale, pati disa çmime të rëndësishme, si festivali i filmit në New York, festivali i filmit shqiptar në New York, ku mori çmimin e regjisë më të mirë, festivali ndërkombëtar i Durrësit, ku mori çmimin e publikut, festivali i Gjifonit, ku mori çmimin e veçantë, dhe ky është festivali i Salernos, i cili rikthehet për ta rivlerësuar një film që me sa duket shkoj mirë. Bukur urime edhe një. Është një histori interesante, ne do ta rrëfejmë pas pak. Ulemi Namik edhe një herë, shumë e kënaqur që të kam në studio për ta prezantuar Namik Ajazin. Më tepër si gazetar edhe një herë si regjisor dhe si producent, dhe çojmë materialin që kemi përgatitur për të dhe kthehemi në studio. Pasionin e tij për artin e ka nisur në moshë shumë të re. Regjisori Namik Ajazi prej vitesh i ka sjell publikut shqiptar dokumentar dhe filma me metrazh të shkurtër. Ai është i martuar prej 22 vitesh me ish deputeten dhe aktualisht sekretaren e përgjithshme të Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, Majlinda Bregu, ku dashuria për gazetarin duket se ka qenë indicia kryesore që ka ndezur shkëndija të dashurisë mes tyre. Tashmë ata janë prindër të dy fëmijëve, të vajzës Keida dhe djalit Enes. Përpos regjizurës, që duket se është pasioni i tij më i madh, Namiku ka studiuar për kulturë në Tiranë dhe gazetari televizive në Rom. Pas rikthimit nga Italia, ai nisi të punonte tek Telenorba dhe më pas në shoqatën Media Vision, ku ka realizuar mbi 35 dokumentarë në bashkëpunim me televizionin publik shqiptar. Ndërsa në vitin 2014, regjisori Ajazi nxori në kinema filmin e parë me metrazh të gjatë, Amanet, me skenar të Rushdi Pulahës. Amanet rrëfen historinë e një funksionari të lartë të sigurimit, i cili pret fundin, ashtu si edhe ai u ka përgatitur të tjerëve. Filmi mori çmimin e parë mes 73 filmash artistik me metrazh të gjatë në festivalin e Salernos. Regjizori Namik Ajazi ka realizuar së fundmi edhe filmin Portreti i Pambaruar, i cili para pak kohësh pati premierën në kinema, ndërsa po punon edhe për projekte të tjera. Ky ishte një përmbledhje e punëve të Namik Ajazit, një jetë e mbushur praktikisht. Po janë 30 vite. 30 vite. Dedikuar medias edhe kinemas. Sigurisht. Mes gazetarisë edhe filmit, me që dëgjuam gjithë të përmbledhje dhe këtë CV të pasur. Atëre, Rudina, unë kam ardhur, nga teatri, dhe më thonë, që fëmija marrë me teatrin. Më pas, e pati një shkëputje, pas viteve 85, më të dërova që të vua një dënim 20 vjet, nga cilët vuajta vetëm 4 në burgun famkeq të Qafës Barit. Dhe mbas daljes në 90-ën me një burrë studimi shkova në Rom, pranë Qisat, ku studiova për gazetari televizive dhe filloi njëkohësisht bashkëpunoj edhe me mediat
italiane, fillimisht me kanale 10, ku ne për ertë parë në 92-shin vendosëm të bëjmë një rubrik lajme Shqip për emigrantët asaj kohë, që cilët nuk ishin pak, quheshin refugjat, po unë kam qef gjithmonë t'i quaj emigrant, sepse nuk e di ka një gjë pejorative kjo. Ka një konotacion në të vërtetë. Dhe mbas së cilës pastaj filluam të përdhonim dokumentarët e parë në bashkëpunim me televizionin shqiptar, kryesisht sepse ishte media e vetme ku edhe bashkë kemi parë dhe kemi shkëmbyer mbas edhe opinione në atë atmosferë shumë të ngarkuar të tyre viteve. Kujtoj që ti prezantoje në atë kohë të parët këngë në ato hitet. Po, në 91-shin ka qenë Europa 91 ka qenë një program. Dhe kjo punë solli disa punë, disa realizime të mira me televizionin shqiptar, mbas së cilas janë 35 dokumentar, doc fiction e tjerë, të cilët unë kam shpërndarë me thënë të drejtën, por të mbritur tek ajo që unë kisha brenda vetes, ke dëshira për të bërë një film. Dhe besoj që kam bërë gavetën, siç quhet, sepse nuk janë pak prodhime. Deri kur mbritëm në punën e parë që u vlerësua në 2010-ën, një skenar me Rushdi Pulahan, i cili nuk u xhirua faktikisht, sepse ne kishim një histori gjakmarrje, ose më mirë themi pasojat e fëmijëve të ngujuar nga gjakmarrja, që është djali i gjakut, për vonesat objektive dhe subjektive që ka në financimin e projektit, ne nuk nisëm dot xhirimet dhe u detyruam të ndronim skenarin sepse në këto vite, në vitet 2010, Joshua Martens realizoi një film Falja e gjakut, një film i përmasave të mëdha që prekte pikërisht këtë temë që ne kishim. Atëherë unë me mirë kuptim ulëm me skenaristin dhe mikun tim Rushdi Pulahan, i thash Rushdi duhet ndrojmë skenarin. Çfarë thanë, kemi një skenar të shkëlqyr. Do ta ndrojmë Rushdi sepse ka bërë ky dhe ka bërë mirë. Pa. Nuk mund të duket si një përsëritje e kohë dhe para, që janë shumë të pakta, shumë modeste shifrat që jepen, për të bërë një histori të ngjashme. Po çfarë duhet bëjmë? Dhe unë i tregova një nga historitë e shumta që unë ia, që ishte pikërisht kjo e Manetit. Pra fati një super agenti ose super drejtuesi të sigurimit, i cili mbasi i ka shërbyer partisë dhe kryesisht diktatorit për të goditur armiqtë e jashtëm dhe të brendshëm, luftën e klasave dhe armiqtë brenda partisë, deri tek kryeministri asaj kohe, i vjen radha dhe ati që të psoj të njëtin fat. Pra ngjarjet zhvillohen gjithmonë në periudhën e bën fjalë për vitet 80. Krijuam një kast mirë aktorësh me mikun dhe drejtorin e kastit dhe aktorin e mirënjohur Alfred Tabricka, arritëm të krijojmë një grup të mirë. U ofruan për bashkëprodhim miqtë e mi italian nga studiot e mira në Itali dhe realizuam Mamanetin, i cili solli një film të mirë dhe për këtë ne jemi të gjithë të kënaqur sepse unë më i pakti jam nga ata që kërkoj që të bëj avokatin e punës time, por filmi ishte i mirë. Unë dua të shohim pak trailerin, jemi duke shfaqur, po edhe me audio do ishte mirë që të dëgjojmë dhe topza nga interpretimi i aktorëve. Le ta shohim. Ishte e padrejtë. Por e besoj. Mbani në vëzhgim të rrep dhe nga afër çdo lëvizje në shtëpinë e tij. Ky është një fukar, do të marrë fshatin. Detmir. Poezia nuk është profesion? Ajo nuk je bukur. Sa duket babi nuk i ka punë aq mirë. U propon që të pyesë, si, por ata nuk përgjigjen. Veprone. 30 vjetë që të ndjekë pasë, më dorë. Kemi lidhur dhe zgjidhur shumë që ashtë i bashkë. Sono qua per raccontare la storia del mio paese, che è anche la mia storia. Si film. Ajo që ishte veçantë ishte që ne zgjodhëm një kast të mrekullueshëm aktorësh, për te drejtorit fotografisë, të cilin gjej rastin si gjithmonë ta përshëndes, të madhin Nino Celeste. Pra, është konsideruar si një film shumë cilësor. Një tjetër film të cilin juve e keni ndërduar, praktikisht sapo është dhënë sapo premiera. Sapo kemi bërë një screening. Nuk ishte premieri, ishte thjesht një prezantim. Një prezantim për komunitetin
kineazëve, për miq, shokë të tjerë. Por Treti pa mbaruar titullohet ky film, sërish i vendosur në vitet 80, një histori dashurie. Një histori e vërtet dashurie, pra ndërmjet një djali shqiptar dhe vajzës një ambasador italian vitet 80, e cilë përfundoi keq sepse djaloshi u dënua me një kohë gjatë burgimi. Ne morëm këtë histori e bëm fiction sigurisht. Këtu shikojmë momentin në makinën kamera me Çelestën. Herë të parë në këtë film erdhi edhe u mundësua falë dhe dashamirës ti sti pjesëmarrë në kast e Remo Gjeronës, bashkë me të shoqin, të cilët luajnë në rolin e ambasadorit dhe të edhe i njohur në Shqipëri me rolin e tij të Tano Karidit. Po, Tano Karidit dhe shumë role të tjera. Së fundmi ka pasur edhe Ferrarit në filmin e fundit që u prodhua nga Hollywoodi. Njëkohësisht them që edhe këtu synuam një kast të mirë dhe në atë që morëm, do të thonë, opinionet e para mbas këtij screeningu ishin pozitive. Filmi u pëlqye. Ne do të shohim edhe këtë film kur do të kemi mundësi. Besoj në maj do të jetë në kinema, mbasi duhet të shkojë në këto, do të bëj këto ciklin e festivaleve dhe shpresojmë që të ketë edhe ky fatin e pambaruar. Portreti i pambaruar për gjithë që doni ta ndiqni në momentin kur të shfaqet, ta fiksoni. Mirë, me Remo Gjironin kam përshtypjen që jeni miq prej shumë vitesh sepse shpeshherë ju kam parë në foto të ndryshme që janë shpërndar. Me Remon njihemi në fakt për 20 vitesh. Unë pata mundësi në një festival të bëj një intervistë aty dhe Michele Placidos. Dhe kam thënë kudo, Bles Mikelia ma ka pranuar këtë që ky i keq ishte më i mirë se sa Mikelia. Ishte më dashamirës, njihte Shqipërinë, kishte një dëshirë pozitive, një mendim të mirë, për aq sa i kishte informacion mbi Shqipërinë. Në 2012-ën unë si producent i festivalit filmit shqiptar e ftova si i ftuar special dhe aty gati bëm një pakt, i thash nëse do kem ndonjë gjë do vish të. Dhe ai nuk më përgjigj, por në takime gazetarët kur e pyetën a keni ndonjë plan të xhironi ndonjë gjë, siç pyesin shpeshherë gazetarët në Shqipëri, Remo u përgjigj, po do bëj një film me këtë, tha. Dhe ju përgjigj ftesës pozitivisht, mbasi i çova skenarin. Them që filmi premton dhe kemi sjell një copës tjetër të vërtet atyre viteve, sjell me emocion, me një interpretim, mund të them, të një kasti shumë të mirë profesionistësh, sepse këtyre aktorëve të mrekullueshëm italian, ju bashkangjit dhe një ekip shumë i mirë, aktorëve shqiptar, Alfred Trebicka, Olta Daku, thash Antonio Kodrin, sërish një kast shumë i zgjedhur, Ismail Shtino, edhe shumë të tjerë të cilët mundësuan që të vinte një ngjarje vërtet dhe mendoje punuar mirë. Pastaj publiku do thotë shumë edhe fjalën e vet. Urime shumë edhe suksese, ndërkohë mbetemi tek personazhet e njohur edhe tek intervistat e shumta që Namika Jazi ka realizuar ndër vite sepse lista është e gjatë dhe të lë pa fjalë. Ka intervistuar Meryl Streep, Albano Karizin, Nino Çelestën, Bruno Vespën, e shumë e shumë personalitetet të tjera të cilët ne i pamë edhe në foto më herët në materialin që shfaqëm, të gjithë personazhe, Giulio Andreotin, të gjithë personazhe që ke pasur mundësi, Damiani, të cilët ke pasur mundësi ti takosh edhe ti intervistosh. Po, janë 30 vite, Rodin, që gjithë në 30 vite unë kryesisht jam marrë me, si tu është, kam ndjekur ngjarjet më të rëndësishme Itali-Shqipëri, dhe duke pasur edhe këtë lloj brenge brenda vetes që për një farë kohë shqiptarë në Itali shikoheshin vetëm si njerëz që sillnin drogën, prostitucionin, ishin emigrant, palishëm etj. Mendova dhe nisëm një cikël që e quajtëm Densi Shqiptar, sepse fatkeqësisht mediat dhe Meryl Streep, më fjalë të ndërpres, çfarë të ka mbetur në mendje nga intervista me Meryl Streep? Më ka mbetur në mendje një gjë që me gjithë ngarkesën që ka ajo super aktore, do ta quaja, dhe ajo, do të thënë, më tha 2-3 gjëra që më la kështu pa fjalë. Ashtë si ka mundësi, kjo nuk qe ka thjesht kështu, që me ndoni, kishte një thjeshtësi dhe një personalitet tepër normal. Do të thënë, vetia e njerëzve të mëdhenj janë që janë shumë njerëzorë, shumë të thjeshtë, shumë të komunikueshëm. Jo, më kohë gjithë Hollywoodi ngrihet në këmbë për të, për Meryl Streep. Mirë, ka shumë personazh për cilët ndoshta do duhet një intervistë më vete për të komentuar secilin prej tyre sepse një jetë e tërë dhe emra pa fund. Modestisht jam munduar të sjell copza për të ndihmuar
Aj sa mundemi në këtë zanatin ton. Ko a fluturon edhe vërtet mund të doja shumë të kisha kohë të për ta vëtur, sepse pjesa e familjes për shumë që s'na del fare ko për të pyetur, ndoshta ju të qliroheni me këtë moment, se të sami që s'ngeli ko, po ne shumë pyetje kishim, sepse Namika Jazi është bashkëshorti i zonjës Malinda Bregu, edhe bashkëshorti i zonjës Malinda Bregu, ish ministra jon e integrimit aktualisht mban postin e sekretares së përgjithshme të Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal në Sarajev. Raporti juaj, sa i komplikuar mund të ketë qenë ndoshta ta apo sa i lehtë, duke pas parasysh profesionet që ka pasur kasë të lirë prej ush. Shiko, marrëdhënia e ka lindur si lind çdo gjë kështu. Si jeni njohur me Majlindën? Jemi njohur në TVSH, e kam thënë edhe tjetër kund, ishte një moment, nuk e di nëse ti e kujton, në 94 unë fol për një koler, për një epidemi kolere. Unë vi nga Telenorva për të xhiruar diçka me një grup mix, pra do të përdorim të njëjtin operator, dhe Majlinda së kohë bashkunonte me televizionin, ishte në vitin e fundit në fakultetin e shkencave sociale, bashkëpunoj me televizionin si gazetar dhe si speaker e lajmeve të orës 20. Kështu që qëlluam që bëm atë udhtim bashk për të bërë kronikën. Nuk ishte masa e kolera, por kjo u bë shkaku i njëjtjes pas cilës ne filluam të takoshim dhe dashurinë në korat e kolerës. Tamam kështu duhet thënë. Dhe unë vendosa që ta bëja të hapin e madh, pra të fejoshëm dhe të kryonim familje. Kështu që pasaj gjithë periudha që me dy fëmijë të mrekullueshëm, që periudha është i çike e ngjeshur e vështirë, plot ajo bëri doktoraturën, vazhdoi të ishte pedagoge, bashkunuam bashk për disa cikle të tjera në televizionin shqiptar, jetë shitur në trotuar, prostitucioni, skllavëria e viteve 2000 të tjerë, që kanë qenë një histori me tema sociale. Para dhe të forta, e fundit ishte dasma tjetër në 2005, pas cilës ajo fut në politikë dhe u bë deputet më pas ministre. Këtu pastaj filluan të ndahen gjërat. Deri në atë kohë fëmis, Kejtës i thoshin është bia e Namikut ose Niko siç mua më thrasin. Që nga ajo kohë deri sot thuhet bia e Majlinda Bregut. Babai nuk është. Me gjithë Kejta i përball këto gjëra, është koshiente që duke qenë vajza e dy persona publik, po mbi të gjitha e një mamaje me një personalitet edhe me një pozicion politik të caktuar, tjetër edhe në qendër të vëmendjes, po ajo ka ditur të mbaj larg. Tani si e keni organizuar jetën, sepse Majlinda ka përshtypjen që është jashtë në pjesën më të madhe të kohës? Majlinda është gjithkohës jashtë, është 25 ditë në muaj në udhtime në 10 vendet që e mbulon. Unë jam këtu dhe jashtë kur më duhet punoj. Fëmit, vajzën e kthyem nga studimet, ishte në Bruksel, e sollëm këtu për të vazhduar vitin këtu, sepse duhet të ishte dikush me të vllajin, i cili është akoma 13 vjeç. Kështu që kemi ndarë secili detyrat e veta. Ajo po vazhdon në universitetin këtu, unë jam pranë familjes edhe tyre kur jam këtu në shumicën e rasteve. Malinda sa herë gjën kohë, një herë në dy javë fluturon dhe vjen për të parë fëmijët dhe familjen, për të qenë me ne, dhe kështu është një intensitet i përditshëm, por më pëlqen, është i këndshëm. Jeti ndërsi dhe bukur, po. Është një jetë e mirë. Besoj që jemi të knaqur, duhet të themi lavdi Zotit. Kur jemi përmbushur si shpirtërisht edhe për sa i përket jetës familjare, po ashtu edhe asaj profesionale. Gjithmonë nuk përfundon kjo profesionale, sepse janë shumë ide, shumë projekte të cilat ngacmojnë krijuesin çdo moment të tij, të duket sikur koha nuk mjafton kurrë për të thënë ato që ti do të thuash ose ke dëshirë të thuash, pastaj kjo varet sepse siç ti mirë e di, televizioni por dhe kinemaja për më tepër është shumë impenjative, do vërtet, një projekt të mirë, do një mbështetje financiare, duhet një ekip i mirë për ta realizuar dhe shumë gjëra të tjera. Unë do doja shumë na mik që kur të jemi ndoshta me premierën e filmit tjetër, të ishim sërish në studio, edhe pse jo, të sillim ndoshta një sekuencë më të gjatë të filmit edhe për ta komentuar, sepse duhet të jetë bukur edhe për të vazhduar këtë intervistë kaq të këndshme për gjithë ata që janë duke na ndjekur. Një urim jemi në ditët e fundit të këtij viti, i cili s'ka qenë një vit i lehtë për shqiptarët. Çfarë do t'i thoni publikut? Do t'i uroja gjithë të mirat, dhe kjo mendoj që është fjala që gjithë të mirë dhe kësaj bote, gjithë publikut shqiptar, të gjithë shqiptarë kudo janë, mendoj që kaluam një të gjithë edhe një provë për këtë tërmetin e tre muajve të fundit, po sidomos ky i dytë i cili pati fatkeqësisht dhe viktima, dhe mendoj që duhet të aspirojmë gjithmonë atë që kemi dashur, të jemi gjithmonë më mirë, të jemi ata që na takon të jemi në këtë zonë, në këtë pjesë të botës dhe të shprehim atë tonën më të mirën. Duke ndërruar gjithmonë të arrim aty ku duam, pra në Evropë. Falenderoj shumë që ishe këtu. Faleminderit edhe ju për ftesën. Kënaqësi dhe më të mirat edhe suksese. Çdo ftesë nga ana jote do jetë mirëpritur. Jeni gjithmonë i mirëpritur. Suksese. Faleminderit, kemi publicitet, takojmë pas pak.